se vini në shohin më të ndjekur. Po fillon sfida me ju dhe të gjithë shikuesit. E presim me padurim të show të jashtëzakonshëm. Super sfida me moderatorin Elis Ulkani. Përshëndetje publiku, të ndëruar shikues, përshëndetje edhe juve kudo që na ndiqni nga ekrani. Mirë se takohemi sërisht në gjysmëfinalen e dytë. Sonte kemi një show të jashtëzakonshëm. Të dy ekipet janë ekipet, ose më shkurt të them, përfaqësuesit e dy ekipeve shumë shpesh shfaqin bomba në rrjetet sociale, kështu që nga këto dy ekipe nuk pritet mëshirë. Por pritet një duel i madh, sepse sonte ekipi që do të fitoj javën që vjen do të takohet në finalen e madhe me ekipin Shon Lerë. Ju uroj sukses të dyja, por vetëm njëna e ka fatin të shkoj në finalen e madhe të këtij kampionati të emisionit më të dashur Super Sfida! Super Sfida! Pra, sante e kemi një mesaj për të gjithë teleshikusit, por edhe për publikun këto, mos u ankoni. Të punojmë shumë e të ankohemi shumë pak, sepse vetëm kështu mund të arrim suksese si që kanë arritur këto dy ekipet që kanë ardhur deri në gjysmën finale. Pra, i ftoj në skenë ekipin e Alsatit. Mirëmbrëma, përshëndetje. Maxi dhe Dio. Dio kanë fillu dridhje. Përshëndetje. Do fitojmë, apo jo? Po, po, po. Do fitojmë, apo jo? Po, po, po. Faleminderit, jam, jam. Pra, tresha ekipit e Alsatit. Tani i ftoj në skenë ekipin Kuqezi, Goldi. Riva, Arma Triti. Përshëndetje të dy ekipe, ndodhin vetëm në Super Sfidë. Shpresoj që deri në fund jeni kështu harmonizuar, qoftë fitore, qoftë humbje. Të dy ekipet e dojnë finalen, të dy ekipet e dojnë fitoren. Mirë po, duhet ta përsëritim fjalën e Goldit, i cili tha, edhe në qoftë se humbim, mirë që kemi ardhur deri këtu, ka pasur mundësi të ndodhë dhe qyrë në emisionin e parë. Valë maket. Të mos jenë këtë. Ma mirë kishë ngup në emisionin e parë. Po thua. Se emocionet veç vine shtohen, se në lojë që ti tangë, shtë që... Edhe sa ma ofer finales, uni i fitore shtohet. Dëshira me madhe për me fitu, shtë që... Ma se s'na mujë ti, e madhe a lezën qena, mirë. Ka filluar me njerë një dridhje të dy ekipet, po më duket ma shumë të Diu, Diu e da fitoren shumë, shumë e da fitoren. Me qëllim ka mërët, mos kisha ardhë me qëllimin që të fitoj zvinja e fare, o gumëtar, ma mirë kështu. I ketë e dyja, edhe shonë edhe fitoren. Po, po, po. Kështu që pa unë burko, shojmë se cila është sfida e parë. Po fillojmë shonë me cilën e parë, gjuaj në bropa. Kjo lojë donë shumë energji, ashtu si që janë edhe këngët e Goldit energjike. Me siguri pinë shumë Golden Eagle, Goldi avo. Nuk pinë alkohol këpër me kriju kongë energjike, por Golden Eagle. Kështu që të pare që do të luajnë këtë lojë, janë ekipi Alsatit. Një rond i ka një minutë, dërsa që dërshë e një pikë logaritë. Maxi, Muki, në gjuajtje, ndërsa Am Diu është ai cili do t'i shërbej me topa. Gjithçka është gati, ta presim edhe kandamin për sfidën e parë. Një minutë. Një minutë. 5 4 3 2 1 Loja starton. Fillon koha për ekipin Alsat. Menjëherë shënojnë edhe Maxi edhe Muki. Dy shënimet e para për ekipin Alsatit. Ja shënimi i tretë. 50 sekunda i ka mbetur deri në fund, 5 topa deri tani në shport.
Çdo top llogaritet një pik. Shohim se sa do ti qëlloj në atë sportën e bardh. 35 sekunda deri në fund. 5 topa deri tani, a topi 6. Ndoshta pak Duart Rokitje do t'i motivoj këta Djel Musha. 25 sekunda deri në fund, 8 topa më duket. Hape më. Ja, po e afrohemi fundit, 8 topa, 8 pik për ekipin Alsatit. Qe? Muki dhe Maxi, 9-10 topa. Po i futemi 10 sekundave të fundit, 12 topa. 7 sekunda dhe në fund. 13, 5, 4, 3. Nërë Gjuska. Nëse nuk apo janë 14 topa në shport. 14 qënime, 14 piket e para për ekipin Alsatit. Tani është sfida për kuq e zi. Qojmë se cilë dhe të ngarusit kushërzi. Vishë në drojë shpurë, Ryva më duket, apo? Këta ka po futbolera. Ryva dhe Goldi Albatriti është ajë cili do t'i shërbej. Apo, Albatrit? Shërbysi. Parisi është këtë e mbrapa. Parisi më rapsht. Atër le t'i dojë kantoni edhe për ekipin kushërzi. Një minut për ekipin kushërzi, gjdo shënim ka një pikë. Dhe qa unë shëj porë. 5, 4, 3, 2, 1. Në jasëtër. Filon koha dhe për Goldin dhe Ryvën. Shohim se sa topa do t'i qëllojnë në shport. Shëj maga. Dhe tani vetëm një nga Goldi. Gjuje maga. 50 sekunda kanë betur të në fund, jashtë në dhe Ryvën. Gjuje ma shpejt topa. 4 topa dheri tani, apo 3? 3. 40 sekunda dheri në fund, ja topi 4. Kabaldat. Do të jenë më të sakë, Goldi dhe Ryva. 4 topa në shport. 25 sekunda. Probleme dheri tani për Goldin dhe Ryvën që të shënojnë. Kapi. 13 sekundat e fundit, ja dhe njerë që nën Goldi, 5 topa dhe rritani, ja 6 topa, 7 sekundat dhe në fund, 3! Dhe sida për kushe zi. Bravo. Sa e gjerati? 14 me 6 për ekipin Alsat Macedonis. 5. Pra, rezultati ishte 14 me 6, apo? Po. 14 me 6, ndërsa ata një qojmë se cila është sfida e radhës. Pra, gati jemi për sfiden ekipit Kuqezi, loja Diaspora. Pra, një minut i ka kjo loj, gjdo paketim logaritet 2 pikë. Garusit tane kanë për detyrë të bartin para nga diaspora për në Kosovë dhe Macedoni. Shpresoj që edhe kjo do të ndodhë edhe normalisht kështë, sepse diaspora është një ndime madhe për vendin tonë. Jeni gati? Gati është ekipi Kuqezi, letë filloj kandoni. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Ka filluar koha për ekipin Kuqezi, një minut që të partin sa më shumë monedha drejt vendlindjes. Kalojnë 10 sekunda, ka përcjellë pengesa e parë. Goldi, mjaft mirë, shkon drejt fundit, shohem ato parri edhe herën e dytë. Pak, bravo, pak, zhuj. 35 sekunda dhe në fund. Ma pak, qashtu, ma pak, hajde. Vazhdoni me përkrahjen publiku, s'ka probleme ish. 25 sekundat e fundit, deri tani 5 paketime. 20 sekunda. Ollo. Goldi dhe Ryva, fenomenal. Ja paketimit e radhës. 10 sekundat e fundit tani, 10, 9, 5, 4, 3. Të
Edi Bartin gjithset vjet, ndërsa një është minus për pëngesen. Tani të presim edhe sfiden e ekipit të Alsatit. Gati Brajan edhe ekipi Alsatit, Diu dhe Maxi, të shojmë garen e tyre, edhe këta i ka një minut për çdo paketim, llogaritën 2 pikë. Ju njoftojmë publikun se këto nuk janë para originale, sepse mund të kemi problem nga policia, është vetëm imitim për skenografi. Kjo loj quhet Diaspora, pra është dhurat nga Isuf Gashin, nga Zinel Fingenin, dërsa dy garusit jeni gati? Gati. Gati janë, ta presim, countdownin, letë filloj loja për ekipin e tyre. 5, 4, 3, 2, 1. Ka filluar një minut për ekipin Alsat Maqedoni, qërojmë se sa monela do t'i bartin drejt vendlindjes. Adal. Dhe a do t'arin t'a kalojnë shtegun pa probleme në pëngesa. 47 sekunda kanë kaluar. Tiju me fuqinë e ti të jarë zakonshme, po e të rek prapa Maxin. I dërgon monela dhe para në sport. Shkojme gjiron e dytë tani, 30 sekundat e në fund. A do të arin t'i apin fund edhe kësaj gjiro e të dytë pa problem. Luj, luj, luj! Jo minusë, jo minusë. 28 sekundat e drejtur, vazhdo t'i u, vazhdo! 15 sekunda! T'i u të vazhdo në drejtë sportës, i tërkon momenta të të rejtë. Êshtë në sekundat e fundit, 5! Njap, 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 smule. Përfundoj sfida edhe për ekipin Alsatit. Të shohim se sa i kanë bartur ekipi Alsatit dhe sa pengesa i kanë rëzuar. Por së pari të shohim se cila është sfida e radhës dhe këthejmi të regojmë edhe rezultatin. Pra të ndëruar shikus, jemi në gjysmën finale, ekipi që do të fitoj sante, javën tjetër do të takohet me ekipin Shon Lerë në finalin e madhe të supersfides, se kush do tjetë e ekip, akoma nuk e dim. Rezultati për gjithshëm për tani është 30 me 24 për ekipin e Alsatit. Dërsa loja në vazhdim është Gjuaj në Vrim, për gjdo shënim logaritën 2 pikë, dërsa të parët janë ekipi Alsatit. Me të kuqët, me të kaldës, të dhe. Me të kuqët. Mësë vëkujdes, më këtë vëkujdes. Darë në geni shumë. Shumë, da. Ta presim countdownin. Sa, ka është? Joja është palimit. A është koha? Palimit. Palimit, kujdes, më së vëkujdes. Dhe të sopa janë? Deri këtu kemi drejt. Gati është ekipi Alsatit, ta presim edhe këndonin, letë filloj loja Gjuaj në Vrim. 5, 4, 3, 2, 1, loja starton. Atër këtë loje kemi pak u finë kohë. Kujdes, më sukur. Të dyja skuadrat kanë kohë sa të dojnë për të shënuar dhe këtë e bën Muki, dy shënime, tri tentime. Hajde! Edhe të katërtën. Tritë sata dhe rritani. Jepi. Tëntimi 6 i ekipit Alsatit, vetëm tritë sata në betën edhe mëtej. Mera. Ja ku është tëntimi 4 i sakt. Dhe i pesti. Hajde një. Edhe njerë të nton Muki, 6 tëntime të sakta. Dhe 7 të sakta. 14 pik për ekipin Alsat. Kujtë e zi, bravo. Golden Eagles të falun. Le të filloj gara edhe për ekipin Kuqezi. Jetë gjujtje. 5,
4, 3, 2, 1. E fillon lojën. Koha nuk është e limituar. Arioni, truajmë se sa do të trunoj 7 i bati skuadra Alsatit. Truajmë Albatritin tani. I sakt në tentimin e parë. Edhe dyta e saktës për Albatritin. Deri tani 5 tentime për skuadrën Kuqezit, 6 dhe 2 të sakta. Truajmë tentimin e 7, edhe kjo është i sakt. Qe. Edhe 3 kanë mbetur deri në fund. Hajde, edhe një herë Gjuan Ariani, pasak dhe çojmë tentimin e fundit Albatriti. Shenin. 3 të zhvilluara nga ekipi Kuqezit, apo 4 të zhvilluara. Fitoj ekipi Alsatit me shumë pik. Ta shohim tani se cila është sfida e radhës. Zbritje se jo mahi. Blej një dhe merr 2 palë. Lëp numrin e këpucës, mos lëp çmim, se çmimet i kemi shumë me lift të poshtë. Runners për të gjithë. Hyundai Electronics, the power of quality. Produktet e brendit të njohur korean Hyundai tashmë edhe në Kosovë. Active, distributor ekskluziv. Ka vetëm një vend ku mjekët shqiptar dhe të huaj përdorin metodat dhe aparaturat më të avancuara të trajtimit. Në Spitalin Amerikan, institucionin më të madh privat shëndetësor, pacientët janë djerë të sigur të fale dhe për kujdesit të stafit. Spitali Amerikan, bashkë përqafojmë jetën. Ti danë shumë po donë, unë e them që po bonë. Golden Eagle ma i mirë, se në tjera nuk po shkojnë. Trupin vesh, po të atë shumë, kombinoje me pasion. A, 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 me reci ma shpik. A, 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 Golden Eagle, babe. A, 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 po dëna, po dëna, po dëna ma shpik. Vardem, dyqani më i madhë për lodrat e fëmijeve. Ato duken si të vërteta. E janë në Vardhen, befasojeni vetën me lodra pa kufi. Vardhen, dyqani më i madh për lodrat e fëmijëve. Sfida e radhës pra është sfida sikos, të pare që do të luaj njën ekipi Kuqezi, Goldi është ai cili duhet të shënoj, ndërsa Diu do të angas veturen. Në port është Maxi. Të shohim, a është gati Diu, jeni gati? Gjithçka është gati, e presim countdownin edhe publiku një duar trokitje për lojën sikos. Vizioni do të bëj. Vizioni ju. 4. 3. 2. 1. Mishë tani. Shohim, ka 1 minutë gjysmë për të i penguar Goldit me tentimet e tija. Goldi është në golin e parë. Shojmë të ntimin e ty të fëllë të isatë dhe kërë. 1 minutë e 15 sekunda dhe në fundi. A të ntimi 3 për Goldin. Ka pritur Maxi. Të ntimi 4 tani. Nuk është isatë asë kërë. Nga 4 të ntime, 2 të isatë ka. Jo 2 e dhe me gjuj. Jo 2 me gjuj. 1 minutë e në fund. E ka topin Goldi. Gjuar dhe zhënan. Shkojmë Diu, shkojmë. 4 gola. 40 sekunda të në fund. Kafe. Kanë mbetur edhe 35 sekunda. Goldi ka 4 gola. Bravo. Shkojmë edhe një tentim të Goldi. Ja Goldi 5. Po futemi në 20 sekunda të fundit. Goldi ka 5 gola të zënuar. Bene.
Ja të ndimi radhës, pret Maxi, 10 sekunda dhe rënë fund. Bravo! E, më duket ka marë fund që s'ka. Pes golja! Përfundoj sfida për ekipin Kuqezi. Tani në rovë është ekipja e Sotit. Shohim se kush do tjetë ai cili do të angaz veturen dhe cili do të gjuaj. Po më duket Muki është ai cili do të gjuaj. Dërsa për ekipin Kuqezi do të ngas Goldi. Ta presim sfiden e ekipit e Sotit. Dhe Muki është ai cili do të gjuaj, ta presim kandon. 5 4 3 2 1 Nisu Goldi. Një minutë e gjysmë për Mukin dhe ekipin e tij që do shënoj sa më shumë. Palark, palark. Ja tentimi i parë Muki shënon. Ja dhe gol i dytë për Mukin. Dy tentime. Një minut e 5 sekunda. 4 gola. Minuta e fundit. Hajde, hajde. 5 gola për Mukin. 50 sekunda dhe në fund. Po i flyturojnë vlogët Mukin. 6 gola. 40 sekunda dhe fundit. Muki gjua në njerë, 7 gola tani. 8 gola, 25 sekunda dhe në fund. 9 gola. U kri. Po ja afrohemi 10 sekunda dhe edhe përfundon që s'ka. 10 gola. Kjo loj ka gjithsej 3 raunde, se cili raund nga 5 pik, logaritet, ndërsa një raund ka 1 minut. Qojmë se cilë do tjenë ata garusit e par, Goldi dhe Muki. Një minut për të dy ekipet, qojmë se cili po shënën më shumë. E presim edhe countdownin, letë filloj gara. 5 Qovë se mbesim pa topa 3 2 1 Loja starton. Ka filluar koha për të dy garuesit Muki dhe Ariane apo Goldi që shënon. Një me një për momentin. Ku shënon më shumë i fiton 5 pik në fund të rëndit. Shënon për të dy të nërë edhe Goldi edhe Muki. 40 sekunda dhe në fund. 2-2, rezultati barabartë dhe tani, 35 sekunda, shënon edhe njërë kohëni, 3-2. 4-2, 25 sekunda dhe fundit. 4-3 tani, 20 sekunda dhe në fund. Bra, Goldi prete. Edhe më te e përqi e ngusht e Goldit, 4-3, 10 sekunda dhe fundit. Nuk ka shënim. 5 sekunda. 5-4. Goldi. 5-5 është i barabart rezultati në fund. 5-5, bravo. Të dyja ekipet marrin nga 5 pik.
Rezultati pra i barabart me raundin e parin, dojnë pik të dy ekipet nga 5 pik. Tani qojmë në raundin e dytë që cilë do t'jenë garuesit e dy ekipev. Ketë, e, më së pështilë, më së pështilë. Dhe Diu, Albatriti dhe Diu. Ta presin tani edhe countdownin për të dy, për ta dy garuesit. Gati jam pra të dy garuesit, tani ta presim edhe countdownin për Diun dhe Albatritin. Letë filloj loja. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Fillon koha dhe për Diun dhe Albatritin, qojmë se cili do të qënoj një me një për momentin, dhe me një për Diun momentalisht. Ka 45 sekundat e në fund. Bravo, Diun! 3 me një tani. Edhe më te vetëm 3 me një për Diun është rezultati. 30 sekunda e me të në fund. 5 pje vlenë qëto raund, pra raund i pari para barë. Katër me një për Diun tani. 4 me 2. 14 sekunda dhe në fund. 5 me 3. 5 sekunda dhe fundit. Albatrit, kape, kape, Albatrit! 6 me 3, kape në një argjën s'ka. Ja, po që jetë të gjuhet, Albatrit! 5 pikët shkën për ekipin Arsat Macedonis. Arritit të fitoj Diu. Që shtë jetë të gjuhet? Edhe 5 pikët e roundit të dyt i fitoj ekipi Arsatit. Për raundin e tretë, shohim se kush do të fitojë momentalisht. 10 me 5 për ekipin Arsat Maqedonis. Në luftë janë Maksi dhe Goldi. 2 me 0 për Goldin deri tani. Hajde Maksi, Goldi kafe, Goldi. Çili më shpejt. Maksi duhet jetë më i sakt. Derisa Goldi ka shënuar 2-3 herë tani. Jepi. Goldi kafe. 4 me 1 për Goldin, 30 sekunda, 5 me 1. Edhe një arsënon Maksi 20 sekundat e fundit. 15 në fund. Tjetri Maksi. Vazhdon të kryesoj Goldi. 5 sekundat e fundit. 3 dhe fitore ekipit Kuqezi. Pro Goldi fitoj 5 pik në raundin e tretë. Dërsa tani ta shohin se cila është sfida në vazhdim. Sfida e rrallës, gocja e motorit. Kjo loj ka 10 pik. Të dy garusit që do të garojnë tani është Diu për ekipin Alsatit dhe Goldi për ekipin Kuqezi. Dërsa rekordin e kësoj sfide ka Albin Zeneli i ekipit të Realit dhe Goldi me 29 sekunda. Kalojmë në studion 2 me Diun. Sfida për Diun, të shohim për sa sekunda do të arrit të bëj 2-0 Diu.
është pak i lodhur. A kemi ashtu kasket? Kasket, po, po. A mundet? Po, shko, kam, kam vendos sot. Di është gati për sfidën gazin e motorit. 2-0 të shojnë për sa do t'i bëj. Letë filloj ka ndoni. 5 4 3 2 1 Nisur t'i u është nisur t'i u të shojnë se qëfar kohë do të regjistroj. E të gjua atë rekordi është 29 sekunda. Të shojnë se qëfar kohë do të regjistroj t'i u. Gjiroja e parë për 15 sekunda. Do t'jetë pak më i shpejt në gjiron e dy tiju nëse të gjiron të thej rekordin. Shohem qartë do të bëj. Mjaf mirë është duke i zënë këthesa tiju i afro të fundit. Bravo, bravo. Dhe në bëjmë svita në 31 sekunda. Bravo, bravo. 31 sekunda për tiju. E thej rekordin e vetë, por jo rekordin e supersides. Kështë një të keqë kjo? Gjallë të shëtë Gati, ja? Sire, loj, loj. Gati është edhe Goldi, ta presim ka ndonin për sfiden në gasja motorit. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Niset Goldi, shojmë se qëfar kohet të të regjistroj tani. Afro të këthesa e dytë, është afër këthesës e fundit tani. 14 sekunda e ka rrethin e parë. Qojmë të dytin. E ka përcen edhe këthesën e para fundit. është afër këthesës e fundit. 28-29. Pikët shkojmë për ekipin Kuqezi, 2 sekunda më i shpejt. Pra 29 sekunda për Goldin. Pra rekordin, nuk arritit atë rekordin e vetë. Mirë po, i fitoj 10 pik, shumë e rëndësi në këtë show. 10 pik. Ta shohim tani se cila është sfida në vazhdim. Ka vetëm një vend ku mjekët shqiptar dhe të huaj përdorin metodat dhe aparaturat më të avancuara të trajtimit. Në Spitalin Amerikan, institucionin më të madh privat shëndetësor, pacientët janë djerë të sigurt falë dhe për kujdesit të stafit. Spitali Amerikan, bashkë përqafojmë jetën. Zbritje se jo mahi. Blej një dhe merë dy pol. Lëp numër në këputës, mos lëp qmim, se qmimet i kemi në shumë e lift të poshtë. Runners për të gjithë. Hyundai Electronics, the power of quality. Produktet e brendit të njohur korean Hyundai tashmë edhe në Kosovë. Aktiv, distributor ekskluziv. Vardem, dyqani më i madh për lodrat e fëmijëve. Ato duken si të vërteta. E janë i në Vardhen, befasojeni vetën me lodra pa kufi. Vardhen, dyqani më i madh për lodrat e fëmijëve. Ti danë shumë po donë, unë e them që po bon. Golden Eagle ma i mirë, se në tjera nuk po shkojnë. Trupin vesh, po të atë shumë, kombinoje me pasion. A, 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 me reci ma shpej. Para se të fillojmë lojen, ta shohim edhe rezultatin e përgjithshëm. 63 me 57 për Alsat, vetëm 6 pike për si. Ndërsa, kjo sfid i ka 3 raunde, se cili raund i ka nga 5 pike. I falenderoj në veçanti sonte shkollën Zenel Hajdini në Vranjes, që ishin prezencë në publik. Dhe...
Dhe gjithashtu e falenderojmë edhe grupin Mitrovica Fashion Group nga Mitrovica modelat. Një grup i prinje me entuziazëm të madh, shpresojmë dhe besojmë që do t'ju ecë puna ashtu siç i kanë idetë dhe fantazitë e tyre. Besoni në idetë, besoni në ëndrat e juaja, por punoni shumë. Siç beson. E një su i krani, apo? Po, edhe na shumë kemi besu për në lukë të show. Është doshë një besimi madhë për të filluar loja, ndërsa tani e kemi sfiden e cila na pret lufta e gladiatorve. Tri raunde, se cili raund nga 5 pikë, të shojmë se cilë do tjenë garusit e kësoj sfide. Unë e sfidoj Goldi dhe Dio. Aktori Hamdiu nxehtjen e lutën e nga tri raunde i vret Goldin dhe Dion. Le të filloj kandoni. 5 4 3 2 1 Loja starton. Gjithçka gati në raundin e parë, shohim kur do të jetë më i mirë, më në ekuilibër është Hamdiu. Kapem moje. Hamdiu që fiton pikët e para. Kështu zguzoj drejt mira. Kthehuni prapa edhe një herë në pozicione. Po të pak, drejt nuk guxon, është. Diu hyp mbi tra. Kështu, kështu. Kape mas zon gol. Me ushty. Po ki drejt, po në kokë ju. Jo në kokë, gjoks bar. Po, nëse të lën. Gati jemi edhe për raundin e dytë, le të filloj sfida e gladiatorëve. Ta shohim se kush do ta fitoj raundin e dytë, a do të jetë Diu apo Goldi? Qysh, ti dhe në lujë, dhe në bojë ilë dhe në konë, ku qa më bojë? Shkoj me rëndu në tjere këtë. Andre, mira. Ajde, ajde, shkoj, në ajde! Shkoj me dhe rëndu në tjere. Nisë të dhe rëndu i tretë, një me një për momentin. Se cila është sfida në vazhdim. Sfida gjigante e radhës është Vipa Chips, pra kjo sfidi ka gjithsej tri regula. E para është Goldi duhet të ngas me traktor, duhet t'i ngarkojnë sa më shpejt patatet për t'i bartur të fabrika, dërsa raundi dytë është duhet i bartë qipsat nga fabrika deri këtu, dhe rondi i tret është a i cili ha më shpejt qips. Tri ronde, se cili rondi i ka nga 5 pik, e gjithë kjo sfid duhet të ndodhë në brena 2 minuta. Jemi gati për sfiden, Goldi është a i cili do të ngatë, e presim edhe kandonin, le të filloj sfida Vipa Chips. 5, 4, 3, 2, 1, shkojmë! Loja starton. Ka filluar koha për skuadrën e Kuqezi, skuadrën Albatritit, Ryvës dhe Goldit. Kiso! Përfundon faza e pare kësaj sfide, shkojmë me fazën e dytë që është kombi dhe paketat të qipçave Vipa. 1 minutë e 35 sekundat dhe në fund. Një gjë! Njësit Goldi. Shkoj me shpazën e tretë tani. Do të marrë Albatriti një paket dhe do të vazhdoj drejt skenës numër një të super sfida. 1 minutë e 15 sekunda. Shkojmë se sa qipësa do të arriti a i Goldi.
E ka edhe 1 minutë e 5 sekunda. I afrohen aty edhe bashkëlojtarët edhe ekipi kundërshtar. Golli do t'i përfundosh të gjitha, 53 sekunda i ke. Albatrit largohu. Gjojm se sa do t'arriti përfundoj Golli 40 sekunda dherë në fund. Po ka përfundu? Trosha. Trosha. Trosha boj, s'ko sa. Hajde, hajde Golli. 30 sekunda për Golli. Pasëm 10 sekundat e fundit për Goldin. I ka kompletuar më duke 2 paketime të qipsave. Dhe kash mjafton për ekipin Kuqezi. Vetëm 2 paketime, të tjerat nuk i ka përfundua as njerën. 2 paketime pra për Goldin, kalojmë të skuadra tjetër tani të kjo e Alsat Macedonis. Gati jemi edhe për sfidën e Alsatit. Loja Vipa Chips, një garë gjigante që bëhet vetëm në Super Seed në studion 4. Ta presim tani countdownin për ekipin e Alsat Macedoni. Gjithka është gati, diu është ai që do ta ngas traktorin. Maxi dhe Muki do t'a ngarkojnë. E presim countdownin, letë filloj loja. 5, 4, 3, 2, 1, shkoj! Loja starton. Fillon koha për ekipin Alsat Macedonis. Koha për partjen e patateve. Niset tiju. Kalojmë të sfida tjetër tani të partja e paketimeve Vipa Chips. Diu futet në ulësën e vozicit. Nisu! Nise Diu prap. E marim paketimin dhe shkojmë tutje. Qojmë se sa paketime të vogla të Vipa Chips do të arrin të i hapin lojtarët e... është Diu ai që është duke ngrën. 1 minutë e 5 sekunda i katër në fund. Diu mos i zbraz në tavolin, gjitha duhet i kompletosh. Përfundoje Diu, përfundoje krejt. Krejt, krejt, përfundoje. 45 sekunda. Kiko, Kiko, hajde. Keko, hajde. Keko, hajde. 40, 20. Ma shpejt. 38 i ke. 35 sekunda dhe fundit për Dion. 2 paketime dhe i ka hapur. Edhe më të është duka rritur ti përfundoj. Hajde, hajde. 25 sekunda. Hajde, ma shpejt. Si s'mon është le. 20 sekunda. Pa s'mon është le. 20 sekunda dhe fundit për Dion. Hajde, jo. Përfundoj ato 2 paketime dhe mjafton më duket. Hajde. Hajde një, hajde një. 10 sekunda. Hajde. 5 deri në fund. 5, 4, 5. Dhe mbyllet kjo sfidë. Bravo, bravo. Përfundoi edhe sfida Vipa Chips. Tani ta shohim se cila është sfida në vazhdim. Vardem, dyqani më i madh për lodrat e fëmijëve. Ato duken si të vërteta. E jani në Vardem, befasojeni veten me lodra pa kufi. Vardem, dyqani më i madh për lodrat e fëmijëve. Hyundai Electronics, the power of quality. Produktet e brendit të njohur korean Hyundai tashmë edhe në Kosovë. Aktiv, distributor ekskluziv. Ka vetëm një vend ku mjekët shqiptar dhe të huaj përdorin metodat dhe aparaturat më të avancuara të trajtimit. Në Spitalin Amerikan, institucionin më të madh privat shëndetësor, pacientët janë djerë të sigur të fale dhe për kujdesit të stafit. Spitali Amerikan, bashkë përqafojmë jetën. Ti danë shumë po donë, unë e them që po bonë, golden me gëma i me.
zbritje se jo mahi. Blej një dhe merë dy palë. Lëp numërin e këpucës, mos lëp qmim, se qmimet i kemi shumë me lift të poshtë. Runners për të gjithë. Kemi ardhur në sfiden e nëntë. Sfida e radhës është golf. Tri raunde, se cili raund i ka nga 5 pik logaritet. Shohim se cilë do tjenë garusit e par. Të paret jenë Alsati, Maxi i pari. A i cili me më pak gjujt i arrin të fus topi në vrim e fiton lojen. Dërsa rezultati për gjithshëm është 83-77, vetëm 6 pik e përsi për Alsatin. Maxi është i pari, i cili do të gjuaj... Jo, tjetërin, bërma tjetërin. Shohim me sa gjuaj tjetë të arrin të qëllaj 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 të Edhe me këtë më ndihmosh, apo? Jo, vetëm ato. A vetëm ato. Maxi pra ta presim kandonin për Maxin. Maxi vetë pa. Loja. 5 4 3 2 1. Mos ungot. Kadal. Loja starton. E fillon Maxi lojën, nuk ka nevojë të ngutet pasi që nuk ka limit në kohë. Goditja e parë shkon drejt, me largu pak të parë. Po, po. Pjesës... Qo se duhet, largu edhe pak. Majt të publikut. Qo se duhet, Maxi. Bravo, Gjuan Maxi. Për herë të dytë, Maxi. Mjaft mirë ja afrot vrimës. Ja dhe tentimi të rejt, dhe shumë, Maxi. Shënjim për Maxi në brand ekipi ku që zë. Brenda tri tentimeve mbyll. Randin e parë, qërojmë qëfar do të bëj Goldi. Prej nalësit, po? E. Pra, edhe Goldi mund të filloj pa kandon. Averis. Po, kur t'jesh. Mund të filloj kur të duash, Goldi. Duhet të aqëllosh vrimën me më pak se tri goditje. Hajde, shpa. Let, let dhe drejt. Ja, tentimi pari Goldit është mjafti mirë. Pretesht të minut. Ego e shtove. Ama shtove. Ego e shtove. Goldi do të mundohet të shënoj... Për qëndrim. Për qëndrim. Kujdes. Let. Afroje. Publiku jep kuraj o Goldit. Që Gjuani afrohet mjaft mirë vrimës. Kujdes. Shojmë ato ta mbyll garën me tri. Pas të vesh me dorë. Bravo. Shënon Goldit. Tri gjujtje. Ndan nga 5 pikë. Goldi barabar. Tani Diu është në loj. Diu. Shohim me sa gjuajtje do të arritë të qëlloj në vrim. Dio, për që ndrim kohën e ki palimit. Shumë pak e brek. Dio mund të fillosh kur do që je gati. Hajde, Dio, pak ka ndonë. Vetëm pak, Dio, vetëm pak. Randi parë praj barabartë, shohim raundin e dy tani. Pak, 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 Dio, veqe pak, ma pak e brek, hajde. Ma pak. Dio do të luaj kunder... Shumë pak, shumë pak. Pak vetëm, Dio, pak. Ka ongër, ka ongër qips, shumë nuk mund e pak, Dio. Mirë, bravo, bravo. Ja, goditja e parë e Diut është fenomenale. Bravo, Diu. Hajde, me tri. Diu. Kujdes, kujdes, mos ungot. Me tri, mos ungot. Tri vetëm. Mos ungot. Hajde, katër. Keko, keko, mos ungot. Shohim tani a do të tentoj Diu ta fus me njëherë topin në goditjen e dytë apo t'i afrohet vrimës. Kujdes, afro. Përqendrohet maksimalisht Diu. Gjuan, mjaft mirë, i afrohet vrimës, ja dhe tentimi tretë i tij. Nuk arrim të zhënoj asë me të tretin Dio me të katërtin e mbyll. Katër gjuajtje, Dio, aktori, Joni Dokë. E të shojmë ta shëryva është një prej më të mira në të sport. Ryva është rekord dhe lezja. Të presim tani nga Ryva, kur do që je gati, sarto. Pak ka ndonë, dërsa publikut ju kësha lutë për qëtësi, është loj që duhet për qëndrem, ju lutë nga qëtësi. Ryva, e mban rekordin së bashku me Lezet Shenën me dy goditje. Shohim qëfar duhet bëjt tani. Êshtë goditje me jo shumë fuqit, jo. Ta shohim tentimin e dytë. Afroje mirë. Largoje flamurin.
rrëfë, pritisht ta ik ato dhe Hajde në sni, pritë minut Hajde shtash Tentimi dytë për rrëfën është më i mirë, afrohet vrimës Ka dalë Ka dalë, ves Shrojmë tani të tretin Pitis Ka dalë, më t'i që shumë rrëfë Ska si në shtynë është ka rrëfë Edhe një mundësi e ka rriva që të barazoj me Dion Je barazim, stash Ka dole Tash më të sekes Ja, mirë, mirë, vazhdo, vazhdo Katër, katër tentime dhe ja kusht i pesti për rrivën Pesti tentime, tani është Muki Kujdesti Roundi 3 i lojës golf Roundi 2 pra i takon ekipit të Alsatit Arritit e fitoj aktori Dio Adale, kujdes, më shumë Gjuan Muki pak me më shumë fuqi se rriva mjaft mirë Se keni drejt këtë Shohim të timin e ti të dytë Kujdes, kujdes, më shumë gotë Më shumë gotë Kujdes Shumë afer të abil lojnë me të timin e dytë Shohim të tretin të anë Shohim të anë të zhonaj Më shumë asin të afer të Dhe me të pestin e mbil lojnë Se me gudesh Sesta Pes gjutje Muki Sa afer ishe ti më të parë që të shqive Parë më rëve që afer Që shi kanë fërë sa loje më erët, e dini? Bra La vetë që ashtu i në amësu me lu Alba Triti mund të filloj kur do që dënë Trojmë qëfar do të bëj Alba Triti këtu Alba Triti duhet të mbyllojnë me më pak se 5 goditje që të... Veç afroje. Shumë afroje. E fitoj këtë round. Veç afroje. Krejt ka duhet të bëj tani është i afrot vrimës dhe të shënoj me të tretën nëse do të arri. Bravo. Mirë është. Ajde, mirë. Tentimi dyti ti, tani të shënojmë të tretën. Shumë pak. Shumë pak. Dhe shënojmë. Përfundoj sfida, rondi 3 i takon ekipit kuqe zi, ndërsa rondi i parë mbet i barabart i dyti ekipit të Alsatit. Shohim tani se cila është sfida e radhës dhe tregojmë edhe rezultatin. Kemi arritur pra në sfidën e fundit. Penalti me sym byllas, ndërsa rezultati i përgjithshëm është 93 me 87 për ekipin e Alsatit. Sfida e fundit, llogaritën 10 pikë, 1 minutë është në dispozicion, Muki është ai cili do të gjuajë, ndërsa Goldi është në port. Mund të filloj countdown. Çatu je, çatu. 5, pak më moj. 4, super, 3, super. 2, 1. Loja starton. Ka filluar një minut për ekipin Alsat, shohim Sa gola do të arriti Shënoj Muki Ja goli par 50 sekunda kanë betur Edhe njerë gjuan 2 gola dhe ritani Pret goldi 14 sekunda 2 gola dhe ritani Vazhdon të gjua jashtë Muki 32 sekunda kanë betur për Mukin Këtheu prapa gjua edhe njerë 3 gola 25 sekunda dhe në fund 4 gola 5 gola 15 sekunda besin dhe në fund 10 sekundat e fundit 9 7 6 4 3 2 1 Përfundon gjithka Përfundoj sfida Për Mukit Tani në rovë është Ekipi kuqezi 5 gola 5 shënime Alsati Presin tani se cilë do tjenë 2 garusit E Raves, pra kush do tjetë në port dhe kush do tjetë ajë cili do të gjuaj.
gati jemi edhe për sfidën e ekipit Kuqezi. Në port është Diu, ndërsa Ryva është ajo e cila do të gjuaj. Ta presim këndonin për ekipin Kuqezi. 5, 4, 3, 2, 1. Noja starton. Filon sfida për ekipin Kuqezi. 5 gola i ka ekipi Alçat Maqedonis. Shohim se sa herë do të qënoj Ryva. Ja goli par 5-1. Këtë herë shtylla e ndal. Gjuan Ryva 5-2. 42 sekunda dhe në fërën 5-3. Mose prek, mose prek, me fjall. 35 sekunda, 5-3. 30 sekunda dhe në fund. Gjuan jasht Ryva dhe të gola i në vëjtën për të farazuar. 20 sekunda dhe fundit. Shtylla. Shkojnë më shpejt me topa. Shtylla dhe njerë. 15 sekunda. 5-4. Edhe njerë Gjuan Ryva. 5-5. Edhe njerë. Nuk ka gol. Dhe përbundon Zvina. 5-5. A fitumna? Jo, 5-4 ka zirë. Përbundaj Sina. 5-4, 5-4. 5-5 është rezultati. 5-5 rezultati i barabartë. Barabart fiton ekipin e Zatit. 5-5. Ai na bolas. Ndijo 5-5 ndon pik fiton ekipi e Zatit apo kupton? Bravo. Ju ju kemi ndar gjithë. Pra të nderuar shikues, mbaroi sfida për sonte. Në finale javën e ardhme është Alçat Maqedoni kundër ekipit Shonler. Takohemi javën e ardhme në finalen e madhe natën e mirë.